Kalimi Erez në Gazën Veriore pritet të marrë dërgesat e para të ndihmave humanitare në enklavë të Dielën, thanë zyrtarët izraelitë për CNN-in. Kabineti I Sigurisë I Izraelit miratoi të entin rihapjen e kalimit për herë të parë që është nga sulmet e Hamasit të 7 tetorit. Dërgesat e ndihmave do fillojnë gjithashtu të derdhen nëpërmjet portit Ashdod të Dielën, thanë zyrtarët. Vendimi I Kabinetit Sigurisë erdhi përmes presionit të shtuar të Shteteve të Bashkuara dhe të tjerët pas sulmeve vdekjeprurëse të Izraelit ndaj autokolonës World Central Kitchen. Rreth 100 kamion jordanez me ndihma janë vendosur gjithashtu të udhtojnë direkt nga Jordania në Gaza përmes vendkalimit Karem Shalom në jug të shtunës. Kjo një shenjë tjetër e përpjekjeve të shtuara për të marrë ndihmat e nevojshme dhe dëshpëruese në rrimin e Gazës.